Mark Okapi nuk ka qenë ndonjëherë politikan, por ka punuar për fushatat e të tjerëve. Po kjo është kandidatura jeme e parë, por unë kam punuar për senatorin Mari Goldin të shkuar, kam punuar për kongresmenin Michael Grimm, kam punuar shumë fushata elektorale. Fushata parë elektorale që unë kam marrë pjesë, a kanë për president që ishte kandidati në atë kohë kryetari i Bashkisë New Yorkut Rudy Giuliani, por aty filloi pothuajse karriera ose dëshira ime të angazhohem në politikë. Dhe nuk është se më kanë çartë era parë që jam kandidat, nuk është se nuk e di lojën politike siç bëhet. Unë me vite kam punuar në fushata elektorale, por kuptohet kam punuar për të tjerë, jo për fushatën time. Ai do të bëj fushatë së pari në garën brenda Partisë Republikane në këtë zonë, ku tradicionalisht republikanët fitojnë ndaj demokratëve. Mark Okapi thotë se shqiptarët janë komunitet shumicë në Staten Island, por fondet i marrin komunitetet e tjera që janë të regjistruar në zgjedhje. Po ne shpresojmë që shqiptarët këtu në New York të bëjnë punën e tyre, që të mos hupim ne një garë ku ne kemi shumicën. Është shumë domosdoshme që ne të votojmë si komunitet, që mos na lajnë një janë si nga kanë lanë dhe tani, sepse dinë se jemi ne me numra shumë muaj, me kënë që nuk jemi të registrum, të votojmë, nuk në japin fonde për shkolla, nuk në japin fonde për komunitetin shqiptar, nuk në japin fonde për qendra komunitetin, nuk në japin fonde për sporte, për aktivitet nërishme, për gjuhën shqipe, për çdo aktivitet dhe çdo nevojë që ne ja duhet si komunitet, ato nuk na japin ne sepse marrin komunitet tjerë që janë të regjistruar, që janë shumë më të vogël se një numër. Dhe ne na duhen saktësisht vetëm 1500 vota nga shqiptarët që të fitojmë me një super majorancë. Dhe në 35.000 shqiptarë që kemi ne këtu, nuk e di se nuk ma merr mend se është e pamujtë të bëjmë që 1500 shqiptarë të votojnë në këtë fushatë. Mendon se kena me pas dilen. Markoja ka në plan të luftojë për disa çështje që interesojnë komunitetet që ai përfaqëson. Këtu në Staten Island, fatkesisht kemi në gjithë Amerikën është zona që ka më shumë e ma rini, që janë në influencën e drogës, dhe që nga di çdo ditë vdes nga një rini këtu, dhe ajo dhe një në pikat kryesore që unë du të shtyjë në këtë fushat. Gjithashtu këtu në Staten Island kemi urën Verrazano Bridge, që është ura më shtrejtë në krejtë Amerikën, është $20 vështë të kalosh urë një herë. Dhe do luftojmë që të pakten këto që banojnë këtu në Staten Island të kenë një lloj discountit, të kenë urën më të lirë që mos ta paguajnë atë çmim në total, por ta paguajnë një gjysmë çmimit. Përveç asaj ne këtu në Staten Island kemi një trafik që vjen nga New Jersey, nga Brooklyni dhe bën paktën 1 orë gjysmë shkosh prej këtu në Manhattan, dhe është i vetmi borough, lagje e 5 qytetit New Yorkut, që nuk e ka një akses falas me ikë prej këtu në Manhattan ku është shumica punëve. Mark Okapi erdhi në Amerikë si shumë shqiptar të tjerë dhe ëndra e tij amerikane është të sjellë ndryshim, duke u marrë me politikë. Unë kam marrë në Amerikë në vitin 2000, jam kënë në moshën 10 vjeqare, kam marrë nga Shkodra, dhe unë dhe familje ime kemi arë këtu pa letra, kemi arë ilegalisht, dhe kemi arë në të kërkojmë azil politik. Nga nana ime janë kënë të persekutu më kote në Verhojës, nga baba janë kënë një në themelus e Partisë Demokratike në atë kohë në Shkodër, sepse ishin kundër komunizmit, dhe me gjithë se erdhi demokracia në Shqipëri, familje jonë prapë ishte në nësulm. Prandaj erdhi me këtu në Amerikë që ne të bëjmë sa më mirë për familjen tonë dhe jemi shumë falendërues për shtetin amerikan që na ka dhënë shanset ne që të shkollohemi këtu, të rritemi, të punësohemi dhe ja pse na japin edhe drejtën që ne këtu të garojmë në shtetin amerikan. Për zërin e Amerikës, Iliri Konomi, New York.